Bazuar në statistikat zyrtare vetëm, vidhen rreth 100.000 ton naftë çdo vit, duke ikur nga duart e qytetarëve dhe nga buxheti i shtetit. Pjesa e eksplorimit është akoma dhe më e papambetur, pasi në 20 vjet nuk është zbuluar as edhe një pikë naftë e re, vetëm sa janë shfrytzuar burimet e mëparshme. Sali Berisha është i vetmi kryeministër që tentoi të koncesionoi një pasuri kombëtare siç është nafta strategjike. Dhe shqiptarët sot përfitojnë minimumin nga e drejta sovrane. Tentoi, por fatmirësisht dështoi. Dështoi me armën, dështoi fatmirësisht dhe me alpetrolin. Sot Shqipëria nuk përpunon as edhe një tonë të vetëm naftë. Importon nga jashtë dhe eksporton. Por ka një mos përputhje të madhe midis çmimeve. Importon shtrejt, eksporton lirë, dy herë madje më lirë. Mbi 300 koncesione në vepra hidroenergjetike ka dhënë qeveria e Sali Berishës. Ndërkohë që afatet ligjore kanë mbaruar, licencat vazhdojnë të jenë në duart atyre që sot nuk bëjnë gjë tjetër vetë se përpiqen të trafikojnë licencat. Ndërkohë që duhet theksuar se vetëm 10% e tyre kanë filluar punën.